Gjykata e lartë miratoi së fundmi një vendim të dyshimt për dyfishimin e afateve të arrestit në shtëpi përtej parashikimeve të kodit të procedurës penale. Për i gjyqtaren Mimoza Margjeka, por që më shumë duket si një kostum i qepur, për të mbajtur sa më gjatë nën mas sigurimi kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha, me gjas për të shmangur nga pjesmarja në fushatën elektorale parlamentare të vitit 2025, për të kuptuar ato që duket si një loje drejtësisë së re për të kufizuar në maksimum aktivitetin politik të Berishës dhe rrjedhimisht edhe coptimin e rolit të opozitës, duhet parë se si u krijua precedenti Margjeka. Në 5 shtator 2020, gjyqtarja e Durrësit, ndërkohë që ushtronte përkohësisht funksionet në Korç, u arrestua për korrupsion pasiv të gjyqtarve, një vepër që dënohet nga 3 deri në 10 vjet burgim. Ajo u vendos nën masën e sigurimit arrest në shtëpi. Në tetor të vitit 2022, gjatë kohës që çështja po gjykohej në themel, Margjeka bën kërkesë pranë gjykatës së posaçme për shuarjen e masës së sigurimit. Kërkesa e saj bazohej në nenin 263.2 e kodit të procedurës penale, e cila parashikon se për veprat penale me dënim nga 3 deri në 10 vjet, afatet e paraburgimit janë maksimalisht 9 muaj. Gjykata e posaçme e shkallës së parë në 21 tetor 2020 e refuzoi këtë kërkesë. Pra, sipas këtij vendimi, afatet e masës arrest në shtëpi për Margjekën nuk ishin 9 muaj, por 18 muaj. Ky vendim u la në fuqi nga gjykata e posaçme apelit në 9 nëntor 2022. Mimoza Margjeka i u drejtua gjykatës së lartë, kjo e fundit me një vendim të 12 janarit 2023, vendosi mos pranimin e rekursit, me argumentin se tashmë gjyqtarja ishte dënuar dhe se afatet e paraburgimit ishin shuar automatikisht. Në 24 korrik 2024, gjykata e lartë me një trup prej 3 antarësh vendosi të lërë në fuqi vendimet e gjykatave të posaçme të shkallës së parë dhe të apelit, sa u përket afatit të masave të sigurimit për gjyqtaren Mimoza Margjeka. Ky vendim ende nuk është zbardhur, por Polnews.pikal mëson se ai nuk ka qenë unanim, pasi njëri prej antarëve të trupës gjykuese ka qenë kundër argumentimit për zgjatjen e afateve të masës së sigurimit. Kjo do thotë se vendimi për dyfishimin e afateve të masës së sigurimit nuk është i qartë si kristali, por duket se ka problematika dhe kundërvënje mes vetë gjyqtarëve.